janë nga mënyra se si janë studentët. Po pse të goditi pikërisht ajo, të ngjan ajo ty? Shikoj, unë kam parë bërë para 10 vjetësh. Të ngjan jetën tënde nuk, personale, kam fjalë? Nuk besoj se më ngjante të paktën para 10 vjetësh. Ndoshta tani më ngjan. Ajo i ngjan çdo femre, mendoj gruaje, që ka është e vlerësuar ndoshta në punën e saj. Dhe ndoshta vjen një moment që nuk është më. Por, nuk është kjo kryesorja në pjesë. Kryesorja është që kjo tregon virtytet e saj, mënyrën se si duhet të punosh për të qenë artist i madh ose për të qenë i aft në atë që bën. Nuk bëhet, thot ajo, nuk kapet qendra e skenës me magji. Kapet me punë. Nuk bë, nuk është si në jetë që e ka, që i ka rrugët të shumta. Arti ka një fillim, ka një fund, po nuk dhe gjithçka nuk mund t'i zotrosh njerëzit. Domethënë, do të thotë që ti duhet japësh gjithçka për të bërë diçka me cualitet. S'ka rëndësi pastaj je këngëtare, je aktore, je nënpunëse e kështu me radhë. Unë e vëre për shembull që vazhdimisht gjej pjesë të reja, do më thënë, oh, kjo thuhet kështu, ose se ka një 6 muaj që ka nisur kjo muhabet, bashkëpunimi filloj me që i kthehemi te kjo pyetje, rastësisht më shkoj në mendje isha tek Coco Fest, vitin e kaluar, edhe... Në Korç. Në Korç. Edhe nuk e kisha ndërmend, nuk doja ta bëja në teatrin e Korçës, kisha një dy shoqe të universitetit dhe thash, po e bëj me njërën nga këto si regjizore, kështu më thash Zamirës, kam një pjesë, mund ta lexosh? Madje ajo tha, e kam të zënë, tha Eva, për i thash unë, ja ku ke pjesën, do ta lexosh apo jo? Lere, lere, tha. Pastaj e pëlqeu dhe filloi bashkëpunimi me teatrin e Korçës, u vendos, do të thënë, falënderim për bashkinë e Tiranës, në radhë parë, sepse shfaqja do bëhet në Tiranë, në Tiranë, premiera. Më 30 qershor, me 30 qershor, ora 20. Pastaj, falënderim për bashkinë e Korçës, për Abi Bank, që ma mundësuan këtë ëndër, do thoja. Pse është një ëndër? Po kaloj nga Eva, unë kujtoj në çdo bisedë që kemi bërë bashk, publike, kam fjallën jo miqësore, se bëjmë goxha dhe miqësore, po publiku nuk i di, ti ke artikuluar publikisht një keqardhje, le të themi, po e quaj një keqardhje, jo më shumë se kaq, të faktit se si ka mundësi që Eva Alikaj nuk poftohej më të luan të shfaqe. Pa. Një Eva Alikaj që e do një populli tërë edhe që ka mall një populli tërë. Po, vërtet, kjo është vërtet. Ky rikthimi yt në sken me një shfaqe si kjo, me një personazh si Maria Callas, është një triumf i yti në një farë forme? Unë të ta quaja më ratë parë guxim, që qëndroj tek ajo që jam, dalë ball hapur, dhe triumf do ishte nëse do ishte e suksesshme, se gjithmonë është finalja, publiku. Shpirtrore, kësha fjallën, triumf shpirtrore. Ja me lumtur që e qova deri në fund, sepse ka shumë pengesa, dhe po të mos kesh një vullnetët që lik, nuk e qonë do deri në fund. Nuk e qonë do deri në fund që ti të tregosh vlen më, apo nuk vlen më. Sepse unë ka mendimin që ka vënd për të gjithë, po kur ka për kaqë shumë, pse të mos ketë dhe për mua, ose për dikë tjetër, kjo është absurd dhe pasaj. Por, në që se ti nuk e tregon vetën, ata thonë ti sje, ose s'na intereson, ose miru pafshim. Këtë unë nuk e pranoj dot. Unë jam gati të pranoj dështimin, në qofë se nuk jari, por ama në qofë se ka vlerë profesionale, atëherë unë dua të respektohem dhe të vazhdoj në profesionin tim, sepse mendoj, si që the dhe ti, që më duan shumë njerëzi dhe më duan, e vëre në gjdo hapë, dhe kjo nuk është kotë, në më thënë është lënë gjurma e mirë, dhe unë jam e bindur që kam energji dhe për disa vite për të dhënë për popullin tim artin tënë. Artin tim, modest, por që e bëjmë me pasion, e bëjmë me disiplin dhe me gjithë shpirt. Dhe këto janë disa kriteri që ty të bëjnë të quesh artisti mirë, mendoj unë. Ti ende mes Shqipërisë dhe Austrisë, apo jesh vendosur definitivisht në Shqipëri? Po, sepse
nuk kam ç'të bëj. Nuk mund të rrinë në Shqipëri të shikoj si luajnë të tjerë të gjithë, edhe unë të shoh ata. Unë mund t'i shoh, po dua edhe të shihem. Në qoftë se nuk jam e mirë pritur ose nuk gjej mundësinë për ta realizuar veten, sigurisht që largohem, sepse nuk ka kuptim. Ne kuptoj. Kjo është një kast e gjerë, aktorësh ose artistësh, sepse janë aty të përfshirë edhe njerëz të operas, të këtij zhaneri muzikore, kam fjalën. Pra, sa njerëz jeni në total që po punoni prej muajsh për të sjellë në 30 qershor ora 20 masterclassin? Një muaj kemi punuar në fakt. Një muaj. Do vazhdojmë sigurisht dhe këto ditë. Nuk është se kemi punuar shumë. Sigurisht unë kam punuar individualisht, se unë kam një tekst të papar. Jo vetëm të vështirë, por edhe të shumë tekst. Dhe sigurisht jam motori, si i thonë. Por mendoj që jemi të gjithë të barabartë në kuptimin që atë që ata nuk e kanë si aktor, nuk e kam unë tek të kënduarit, ata e kompensojnë dhe jemi vërtet një ansambël dhe unë jam shumë e lumtur që është një raport i tillë. Ata janë, si janë, mund të jenë dhe nxënësit e mi, përveç Denis Kurës, që është një tenor tashmë i njohur, por shumica janë të rinjë. Është dhe një aktor i Korçës, ka qemi, 6 veta. Sa orë në ditë punon? Punoni, sa orë në ditë punoni? Apo nuk e logarisni? Temi 3-4 orë me ta, po vetë nuk e di, sepse ka momente që më...